Ky lloj inflacioni kam përshtypjen ka ndodhur edhe me tregun e industrisë ku ti operon prej vitesh. Nëse ka një këshill që e jep gocave dhe grave që po na ndjekin këto momente, si të ruhen nga këto kioskat e vogla që sigurisht mund të të marrin dhe në qafë, edhe pse ato kanë një të mirë, pranojnë verësie, ndryshe nga firmat. Po po, shikoj si është problemi. Je mal. O, Flavë, si është problemi? Ne jemi imazh fek. E kupton, do të thonë çdo gjë në Shqipëri është fek. Dhe në këtë moment, tash treg i vogël 2 milion balon, nga këta 2 milion për parukerin janë 400 mijë, po themi që shpëndahen gjithë Shqipërinë. Nga këta 400 mijë, ata që janë të hajrit janë as janë 10 mijë, nga këta 10 mijë katandiset në 1 mijë. Ka poshtë një thelë, thonë. Po, klasim real. Po, të mashtërojnë, tani i themi, ke parasysh, kjo tregi vogël nuk përfajsohet në këtë lojë, do më dhe, po, të apë, shdo parukjer ka nga 200.000 followers, sa. Ti duhet kesh, atë, klientelën tënde, ke parasysh, ti e qik më normal në këtë qasje. Po, e dyta është që bëjnë papages, për shumë gjithë, e mera të VIP-in, dhe ta shumë është një personaj VIP, është në 100 parukeri i reklamuar, do thënë, e kupton? Atërë, që kur ta shumë është këshu, ti e kupton që kjoj personaj VIP përfiton shumë dhe bravo i qoftë me imajin e ti, ndërkohë që ata të gjithë janë fri për këta që të bjeri viktim një tjeder, e kupton? Qa, të është bërdë larja kokës me klering, do më thënë. Po, po, pa tjeder, klering gjithë shka. Me gjitha të, me klering, pa klering, ti je rikthyrë në qëndër të vëmëndjes me një nga punët e tua më të fundit. Leta themi, une njohë zonjën në edhe që më prejtë pakten 30 vitesh përshka këtë afërsis me Banesa, por nuk e këshim menduar që zonja Najada do duke në njerë në këtë form, madi i gjithë rjeti, i gjithë opinioni publik e ra dhe akord që e bëre njeri, le temi. Më trego pak të një ishte kërkesa e saj, ka pasur ekspertë të PR-i dhe komunikimit politik që tanë ftiloje pak dhe bitë gjitha falimderit që jafshive ato vetë. Po, po, kam panga mesajet e këto, shqis që është problemi. Në e trego pak historin që qëndron pas Najada Qomos një riurif. Ti këshif këto të tjap, atë, qiko si është problemi. Ka qenë thjesht një mardhënje normale, një klient me një profesionist. E kuptaj. Dhe në konsultin që bëm bashk, unë e njof prej vitesh, e baj më dhe imazhin që ka pas për para, që edhe e komentonim bashk, ka qenë dhe shumë të rejse në vitet 90. Po. Transgresive ka të letemi. Sepse ka qenë më avancuar se të themi se koha vetë, dhe këte gjë unë ja kam përqy, edhe tendenca me të kuqen për shumë që unë jam vetë i asaj natyre, e kam përqy, nuk është se kam përqy, por prap ishte për të da në emision me fëmi, dhe konsulta e onë ishte këtu që mos duhet t'jem pak më, e kupton, nuk është... Me butë. Ska, nuk ka lidhje fare me... Politikën, së është një program, së është një staff, ka qenë vetëm i bisede jona. Dhe gjithë frika ishte se nga e kuqja tani që të dalisht një gjë naturale, ajo është një besh naturale e bugur, është shumë e vështirë që të godasësh, që të duket pra bugur, sëpse kuqja është shumë potente si kolor. Është i kolor që kujdoj që t'ja bësh i jeb vitalitet. Dhe në këtë moment, në momentin e fundit, kemi bërë disa konsult bashkë të dy, dhe kemi vendosë po bashkë të dy.